Ndërkohë në vijim do të ndalë më gjërësisht situata brënda grupit të rithemelimit. Në studio më shbashkuar Zoti Ipsen Elezi, ish kryetari degës e partiz demokratike të Kuksit. Zoti Elezi, mirë mbrëma. Mirë gjitha. Për ta nisur nga edhe një herë, nga ana e drejtësisë, jepet një përgjigje negative për Sali Berishën për të lënë muret e shtëpisë, është në arrest të shtëpia. Këtë herë ishte gjykata e lartë ajo e cila rrëzoi kërkesën. Sërish Berisha në balkon dhe sërish gazbardhi me ca të tjerë në seli. Ajo që duhet të theksohet në këtë rast është fakti që zoti Berisha është në arrest. Nuk ka të bëjë me spakun se sa ka të bëjë me vetë qëndrimin e zotit Berisha. Pra zoti Berisha në zanafillën e kësaj historie refuzoi për shkak të mandatit të deputetit për t'u paraqitur në spak dhe kjo pastaj e detyroi institucionin që të marrë një mas që ishte masa e arrestit. Po ta shofësh, është një çështje, është çështje teknike më shumë se çështje parimore. Dhe këtu të dyja palët dalin jo mirë para syve të opinionit publik, për çfarë arsye? Sepse të sulmosh një ish kryeministër për korrupsion dhe thelbi për cilin ai është në mas arresti është mos respektimi një procedure, kjo nuk është serioze nga SPAK. Jo, procedura është e qartë, që nëse sparaqitesh thirrjen e parë 2-3 masa pastaj, kjo dakor, është masa e radhës. Kur fillon dhe është normale që kjo që ka ndodhur nuk po them nuk është serioze në sy të opinionit publik, nuk e moj as pak këtë. Sepse momentin që drejtësia veproi? Jo, që drejtësia të veproi, por nëse ka argument. Që ligjet janë të barabarta, është një ish kryeministër dhe nëse ka dyshime për një ish kryeministër, i kopshitet mirë dosja dhe në momentin që SPAK vepron, vepron ashtu siç duhet të veproj. Okay, po... Dëmën, të veprosh me një kryetar opozite për qështje proceduriale në një farforme e jep të drejten, që e gjitha kjo të quhet edhe fars, dëmën, të quhet, jo, s'po i them fars politike, po të quhet si një sulm politik. Dhe Zoti Berisha po e përdor dhe ka marrë frymarrje, sepse po mos ishte ky element në skenën politike, arrestimi i Zotit Berisha, rithemelimin nuk do kishte me çfarë do merrej. Sepse do merre me zgjedhjet, humbjen e zgjedhjeve të 14 majit, e cila kuptohet do ta vinte në pozitë shumë të vështirë themelimin. Pra i ka dhënë frymarrje në thojza politike për t'u marrë me një çështje dhe për ta mbajtur pezull gjithë debatin politik në këtë fokus siç po e mban zoti Berisha. Ndërsa nga ana zoti Berisha nuk është serioze sepse të futesh në një aksion për mosbindje civile, ta konsiderosh veten një lider dhe në fillimet e kësaj përplasje, ti të pretendosh që do të marrësh një qëndrim parimor në lidhje me shkeljen e disa parimeve kushtetuese dhe pastaj të përfundosh me avokat duke kërkuar të lutem ma heq këtë mas, një lider nuk pyet për këtë mas fare. Një lider i ka përcen për ma, një lider, domthonë kur ke për masat e një lideri i ka përcen këto element. Të futesh në këto qorsokaq siç është futur zoti Berisha me avokatë e vet për të kërkuar pastaj një të drejtë për rikthimin në parlament e tjerë me radhë. Rikthimi i parlamentit zotit Berisha nuk është se bën në irisi, bën në domun është diçka që i rrit pik zotit Berisha. Në këtë situatë që zoti Berisha dhe nëse do e ndërtonte luftën parim patjetër që do kishte një pozicion shumë më të fortë dhe shumë më të fortë në sy të opinionit publik, sepse pra se po lufton për diçka serioze. I mbaron mandati në muajin qershor. Dje në fakt pati një tentativë për ta nxjerrë Berishën nga arresti shtëpiak në komisionin hetimor për sistemin tim. Sutentua po sigurisht nuk funksionoi. Nuk është një element teknik, ka dashur një artifis. I mbaron në mandatin në qershor. Unë nuk jam jurist për ta përcaktuar, po logjikisht, sepse kjo është një temë, domthonë ta trajtosh në aspektin kjo jo në aspektin juridik, në qershor i mbaron mandati. Në cilin? Për shkak në qershor të këtij viti, për shkak të mos prezencës së tij në sallën pra, e parlamentit. Kërkon interpretim, sepse ajo nuk është me vullnetin e lirë të zotit Berisha, mos paraqitja, po kjo mos paraqitje vjen si rrëdhojë një masë që është ndarmën nga të tretët. Pra nuk është se unë nuk jam specialist i fushës. Kanë interpretuar juristët, është fakt. Në qershor Berisha nuk ka më mandat. Tani me këtë grupin e rithemelimit edhe këto tentativat prandaj bëhen. Janë të ndara. Në një lloj forme ta nxjerrin dhe ta lirojnë. Shishi, janë në dy kampe janë ndar opinionet. Në kampin që në momentin që nuk është për shkak vullnetit, domthonë është për arsye nga tretët, kjo mund të interpretohet domthonë për mosheqjen e mandatit. Thash edhe që nuk kemi fushë. Për me rithemelimin çfarë ndodh?
rithemelimin s'ka që ndodhë dhe ka ndodhë. Jo, me rithemelimin ajo që ka ndodhë, ajo që pritit ndodhë dhe ka ndodhë. Rithemelimi në 14 maj, në zgjedhjet e fundit, tregoi që ka prek fundin dhe nuk mund të ringrihet më. Gjithë lufta nëpërmjet këtyre ngjitjeve, bashkimeve me Gazbardin, etj. Lojrat në parlament me grupet e deputetëve nuk është se prodhojnë gjë të re në sy të opinionit publik. Për mos thënë që gjithë ky bashkim dhe ky qendrim kaq kontradiktor me shtyrë për një periudhë 2-vjeçare, sepse ju e dini, partia e rithemelimit sot është në një proces gjyqësor për shkak qendrimeve të zotit Bardhi në 18 dhjetor të 2021-shit. Pastaj përplasjet në 8 janar, përplasjet e vazhdueshme, akuzat që Bardhi hodhin drejtim zotit Berisha si babai i Xhenit e tjerë me radhë. Sot ti lija përshëndor leadershipin, kjo është një talje e zotit Berisha për demokratë, zotit Bardhi s'mund ta marr kur leadershipin në kushte normale demokracie në Partinë Demokratike. Ai është thua, nuk e di nëse mund ta përdorësh këtë term trashëgimtari. Pra Berisha ja ka lënë atij sepse thua i ka lënë dorë leadershipin. I ka dhënë leadershipin nëse e kthen. Tenton Bardhi të jetë. Nëse kthehet trashëgimtari se kshu ka degraduar demokracia në vendin ton, që ai që është në krye përcakton edhe pasardhësin, siç përcaktoi zoti Berisha Lulzimbashën në 2013-ën, më sa duket kshu po përcakton edhe sepse po e bën protagonist politik kryesor. Dhe një person kur është protagonist politik kryesor për një periudhë gjatë, kuptohet që kthehet edhe në figurën kryesore për të votuar nesër, sepse kështu transmeton opinionin. Demokracia është opinion, nuk është e vërteta se si duhet jetë. Sepse nuk është shkencë eksakte. Në çfarë kuptimi? Që nëse ti imponosh opinionit demokratëve se ky është dhe për një periudhë gjatë ai e mban aksion, njerëzit fillojnë edhe besojnë që ky është më i miri ndër ta, sepse tjerët nuk i ngjon dhe nuk e di se çfarë pikpamje shka dhe çfarë qëndrime shkan. Kështu që me sa duket po e projektojnë. Por thash edhe një herë, kjo është një lëvizje edhe më e keqe se zoti Berisha bëri duke shkel rregullat në 2013-ën për zgjedhjen e zotit Basha. Kjo është një zgjedhje akoma më e keqe që me sa duket i funksionon planit për ta shkatërruar Partinë Demokratike. Se tashmë duket në sy të opinionit publik që partia ka një plan për ta shkatërruar Partinë Demokratike si forcën e parë opozitare dhe kjo është e turpshme për ato që po e bëjnë. Edhe e rëndë për demokracinë edhe për shoqërinë shqiptare. Mirë, unë dua të marr një koment të fundit për një tjetër çështje, po kemi një shkëputje shumë të shkurtër. E pas këtij informacioni për këtë ngjarje të regjistruar në Bolonjën e Italisë, rikthehemi bisedës me zotin Elezi. Elezi, unë dua të pyes edhe për një tjetër zhvillim, të cilin besoj që ju e njihni edhe më mirë, për zgjedhjen e kryetarit të degës së Partisë Demokratike në Lezhë, të zotit Gjin Gjoni. U zgjodh kryetar ditën e shtunë. Pse ky personazh? Ju e njihni më mirë mënyrën se si funksionon Partia Demokratike, si përzgjidhen emrat apo si delegohen emrat. Mendojnë që ka qenë ky një propozim i bazës apo për të rikthyer te ajo që the pak më parë që Sali Berisha propozon praktikisht dhe zbatohet. Jo, du të them këtë që po të shohësh në opinionin publik në studio ku do përdoret një termi i përqarjes së Partisë Demokratike që në fakt është një fake. Përdoret për të mashtruar opinionin publik dhe demokratët, sepse Partia Demokratike nuk është e përqarë, është shkërmoqur nga ana institucionale, sepse nuk funksionojnë rregullat. Një parti që nuk gjen dot listat e veta. As zoti Basha, zoti Basha ka gjetë një listë me 25.000 antar, zoti Berisha ka 2 vjet nuk gjen dot listat. Pra kur ti nuk gjen dot listat, nuk mund të organizosh një proces zgjedhor të besueshëm në sy të demokratëve dhe të opinionit publik. Dhe janë thyen rregullat në mënyrë të vazhdueshme, sepse në anën organizative, underground Partinë Demokratike nuk komandon më zoti Berisha. Komandon njerëzit që janë afër tij. Por mos thonë që zoti Berisha se ka idenë se çan ndodh, se nuk i bie edhe kohë për të marr me këto. Por dihet po sepse komandojnë këto që janë aty afër, Xheni, Flamuri, Albana, këto njerëzit tjerë. Këto merren me përzgjedhjen e emrave dhe të figurave, se s'merret zoti Berisha. Zoti Berisha ju ka thënë okay atyre që jeni të plotfuqishëm për të bërë këto veprime, kaq. Dhe çfarë ndodh? Duke mos pas rregulla, s'pari listat, çfarë ndodh te Partia Demokratike që këto e thon ashiqari dhe hapur, që në momentin që hapin një proces, to japin formular që kandidatët kanë drejt regjistrojnë antar, që është e papranueshme logjikisht edhe nga ana statutore, sepse listat në një garë zgjedhore bllokohen 6 muaj përpara. Jo të jepen formularët, se cili kandidat çfarë bën, deformon antarësinë duke marrë formular, duke futur njerëzit e vet për arsye vote, pra deformohet në themel demokracia. Dhe kjo i ka bërë hapjen e rrugës, hapjen shkërmoqja institucionale, duke mos funksionuar më PD-ja me rregulla, ja është hap rruga njerëzve më manipulatorë në Partinë Demokratike.
Dhe në rastin që jemi duke folur, po flasim për një personazh i cili edhe nga vetë Partia Demokratike është kontestuar dhe kundërshtuar. Po i referohemi zgjedhjeve primare. Nuk do të marrë me figurën e Zotit Gjingjoni, se kjo është një çështje tjetër. Kjo është një fenomen gjithë Partinë Demokratike. Pra është bërë nana institucionale, janë zhbërë rregullat. Nuk ka institucion më që mundet ta mbajë këtë parti të lidhur sipas disa rregullave. Ktu është do zgjedhim ato që na shërbejnë ne, vetëm kaq. Dhe në momentin që ti bën këtë luftë, ti bën një betejë për të mbajtur një subjekt politik dhe për ta përdorur atë për qëllimet tua, jo më për qëllimet siç për qëllimet që në themel janë qëllimet e opozitës për të marrë në qeverisën dhe për të ushtruar një qeverisë më të mirë. Po dhe po ta shofësh në rreth ka në shumë ishte ndodhi ky fenomen në Kukës, që s'kish kandidatura serioze su futën fare, po ndodh në shumë rrethe të tjera, sepse po përcaktohen. Vendosin ka rrethe ku ose ka zgjedhje ku paqen antar i Partisë Demokratike në atë zonë ai zgjedhet kryetar, nuk mund zgjidhesh është ndaluar me statut, sepse ti mund zgjidhesh kryetar në një deg nëse ushtron veprimtarinë e antarit në atë deg. Pra, kjo shkërmoqje pastaj do sjellë këto lloj deformimesh që kuptohet edhe në Lezhën, Kukës, ku do ça bëjnë, largojnë në mënyrë të vazhdueshme demokratët. Dhe këto mendojnë që vetëm duke nxjerrë në sfond Gogolin Rama, do arrin të mbajnë të lidhur opozitën dhe të garantojnë një fitore, gjë e cila nuk mund të realizohet sepse njerëzit Ramën e njohin vetë, nuk ka nevojë më t'ia u prezantoj askush. Njerëzit thonë, ore kush je ti, lere kush është Rama, se Ramën e dim. Pra cila është alternativa për ballë? Pra cila është alternativa për ballë? Sa serioze është, se ti edhe mund gjesh alternativë në mënyrë artificiale, se sot ti mund të futesh dhe të marrësh programe dhe ti implementosh në këtë situatë programet partive të ndryshme, situata mund të studiosh situata të ndryshme të vendeve tjera që kanë qenë pozitat tona dhe të gjesh, po nuk e njerëzit e besueshëm, sepse të dyja këto shkojnë bashkë. Pra një platformë ose një strategji për të ndryshuar një situatë është e besueshme nëse ka njerëz serioz. Në kur ka njerëz paqëndrueshëm që paradite janë me Bashën, në drek janë të pavarë dhe në dark me Berishën, nuk ka se si të besoj asnjë. Elezi, faleminderit që ishe me mua në studio. Faleminderit.